Që këtë mund të mori fletën. Do me si në i korrent të shofën. Janë, nuk e meton, sinqerisht nuk e Shiko, meton shqiptar. Me gjithate, Amarildo, unë mendoj që për industrinë e turizmit, kjo shkakton probleme. Se neve shqiptarët e dim, për ti e këtë thënë vetë që kur i shikoja nga Anglia, këto mendoja që Shqipëria është ndezur flak. Në fakt, njerëzit aty te kafja poshtë e kishe plot, ë? Unë tash e pash më burr. Sa kam pas, kam nuk kam pikën e interesit për këtë. Nuk kam pikën e interesit, është diçka e pisët. Për mua sinqerisht, të flas shumë seriozisht. Është diçka e pisët që domethënë nuk pranoj ta shikoj. Nuk pranoj ta shikoj sepse nuk fitoj asnjë lloj gjoje. As për total nuk janë këta. Këta nuk janë as për total, këta janë turp. Me gjithë dhe unë mendoj që kjo... Dhe normalisht, media nuk duhet i japi këta, fare, sepse kjo frym, pra, psikologjia njef këtë, që liderat formojnë popujt, si pas liderit fillo formohet populli. Kjo është, pavarësisht se qa flitet nga tjetër, rregulli është ky, lideri formon atë komplet bazë. Mënyrën e sjelljes. Po, mënyrën e sjelljes. Dhe... Shqiptarët nuk janë sjellë kështu në asnjë nga, si më do them, ato që i ka quajtur historia, shkallët e historisë, asnjëherë nuk janë sjellë kështu. Se siç e tham, kanë pasur ligje rreth këtij problemi. Dhe vjen ky moment që duhet i shofësh këto. Do më po ti thuash, dje mbrëm po bëja bisedë me një Tiranës, me një do më lerrit në Tiranë, më themi se sa më origjinë sa kam ide nga ishte. Edhe po flisim pikërisht mbi këtë dhe po kujtonim ato kohët që e bulevardit, do më para 90-s, do ka qenë një etik komplet tjetër. Ka qenë një etik komunikimi komplet tjetër, një nuk e di, ka qenë një nivel i jashtëzakonshëm në krahasim me këta. Dhe për ne, se kujtume edhe ato pastaj ato gjupat me flamu, me theke, me këshu gjëra, fillum të qesh me lot, duhet i veshim sa gjupat me theke, të i rriqim ato flokët, sa se u bo veni gangster dynjoja, më kuto, këshu që duhet ta rushi qik vetëm, po t'ishe i regull, ta meshin gjaketën, kujtim, këshu që... Basë në djetës. Po, më basë në djetës, këshu që përforcon atë që po të thaj mund, që ishe një frim terroriste dhe ja, këto janë pasoja. Do më musë asë më vjemi qesh me këta, këta asë janë asë të total, jo. Më falë, një gjë vetëm për klarifikim, kjo është aji Gaz Bardhi që pretendoj të ishte kryetari i PD-s? Gaz Bardhi, shiko, puna e Gaz Bardhit është pak interesante. Është pak interesante, Meral, që Gaz Bardhi ka qenë nën punë në ministri, para ta se të shqipë po duke si një lider i madhë, edhe Lul Basha, i cili ka një nuhatje më, a më zotë rujna, nuk merë vesh fare. Edhe e mori, mendoj që duke marë një denk pa marke vë aty dhe ky do filloj do më... Do filloj, do jetë ushtari imi. Mirë po, harroj që Gazi kishte ambicje. Dhe, qërë bërë, për para se të trafton të Bashën, e zjedhë kryetar të grupit parlamentar të PD-s. Filloj kontradita, filloj sherri, dhe Berisha e ndjelë, se Berisha është mjeshtër, për të ndjelur njerës këshu, dhe Gaz Bardhi nga të sharat që i bënte me rrëjnjë me dek Berishës duke i thënë ti babi dzenit të njërën e tjetërën. Shkoj ke babi dzenit? Shkoj ke babi dzenit? Shkoj ke babi dzenit, bashkë me i grup deputetës të tjerë që për mu janë që gjithë, asë një i për tyre s'ka mendim politik, janë thjeshtë ca intrigantë të vejgjil që ca në punës politik nuk janë. Dhe merë dhe titullin me vete, sigurisht e titull princëror, që tjepe ti e konti dukatit e Vesfalisa dhe ti kudoj që të shkosh e konë mbede, e ka shku të Berisha të shti, e dhe thot që unë jam kryetari i grupit parlamentar, po avash në zotri, se ty kryetari i grupit parlamentar, i thot e i ligjërisht, të zgjodha unë që kam firme në vullën me gjukatë, ti nuk mund t'jesh më kryetari i grupit parlamentar. Këta vazhdojnë i thonë kryetari i grupit parlamentar, mirë po që të zësh vënd të Berisha, duhet bësh tila skena, që të bësh si i fort, të bësh si i dhunshëm, të bësh...
sepse Berisha mund të askartoj fare kollaj atë. Dhe gaz bardhi gjitha këto i bën, sepse problemi është në zgjedhjet mbas një viti e gjys, mbas një viti e gjys, do bëj Berisha do bëj listat. Dhe gazi, po nuk ishte luftarak mjaftushëm të tregoj besnikëri edhe të mbuloj edhe ato që ka thënë për para, jo baba i Xhenit, jo ti i korruptuari, ti vrasës, si një në tjetër. Bën këto skenat, kështu si në Evrikosur, është tjetër Flamunoga, Flamunoga djetë, është ndjekës i Berishës, fanatik i ti e në thetash.